Të nderuar banor të Çajilit, unë jam Visar Ganiu. Vendimin të braktisi postin e zëvendës ministrit të arsimin dhe të kandidohem për kryetar të komunës së Çajilit tim nuk ishte i lehtë, por jam i sigurt që është i drejtë. Kam idetë, energjinë, punën dhe vullnetin të bëj Çajilin tim shtëpin time. Të gjithë që më njohin si mik, profesor, punëtor, sportiv, e dinë se atë çfarë kam synuar dhe kam realizuar. Për atë arsye, dua me ju të lidh kontratën për Çajilin 2017-2021. Unë e vendosa në shkrimin tim. Ju vuloseni ditën e zgjedhjeve. Bashk për Çajilin që duam. Rrethon numrin 3.